Skena të ikjes masive nga Kosova janë kthyer në javën e fundit dhe tani po ndërgjigjen më shumë tek në qytetin e Ferizajt. Atje si pikë grumbullimi po shërben një qendër tregtare për nga merret rruga për në Prishtinë, për të vazhduar në Beograd, pastaj në Subotic, me shpresë për kalim në Hungari e pra atje. O xhevati. Të bashkimit evropian. Si zakonisht kosovarët shqiptarë që kanë për të paguar me mijëra euro trafikantët që i dërgojnë larg Kosovës. Po ja ke çuar. Shumë prej tyre përfundojnë në kampet e Hungarisë, ku ende ka të tillë edhe në Burqe, e shumë kanë përfunduar në qiell të hapur në Francë. Këtë javë autoritetet në Metz kanë lajmëruar se kanë gjetur sre të përkohshme për kosovarët që janë aty tash 2 vjet. In case you missed, you can follow us online for K4 News, video broadcast, the latest interviews and your entertainment. Click it, follow us, watch us on radiok4.com. Telefoni aty. Alo. Bob, që shema? Ku shosh në telefon? Lindi telefon. O, lindë, bre, Bob. Që u bo me ty, Sulejmërove, që sa dhe? Që shje? Po i mirë, mirë. Pa jetu i dhyja, lajsana të i punua. Të punu ka pak, që shte dhe? Jo, Lian. I kom ble tre këtarë to. Krejt një brazna. Tuk? Po, e zezë si futa. Orez me qitë në to, binë. E shita shpinë më ta në ure. A pëse e bërë, babë? Po ti e dinë që nuk këthejnë, a vetë të në këthejfëshin me zërë. Këthejsh, ti këthejsh. E, baba jëtë kur i ka kërku cokoladët e Zvicrës ti lujshën e për më halë me lëqë. Ndo këtu, sanë nuk ka prej atje. Pe i punë së ronë, i shkatronu nazat dhe jetë gjyterim për ta njëtëm. Go babën, me u këtu, e bënu shef i tokës tome. Aman, me babë. Nali ka psa muni. S'kam faj mur. Që desë ka u besimi të rive, mos. Para 2-3 dit eshin 4 autobusa ishin njës për në tonë. Lebu më së mlatë. Një me avdi i keq atje në list i kemja. Se linja 4-5 euro i kem duket. Që shtu po harran, po ndukët me i pagun. E di. E di që i pagunë, dhe t'ashti përmanja, atin ka të zaj që mos... Tjesht sa me dit, po të tregoj që të tjesht. Miru pasha. Ditën e mi.
ti? Vem punëtor të tjerë? Ki pa më rogë. Qa rogë? A një të punu në e sanë për të rogë? Qo rega ora, katastrofë? Pas ke rrë e shtë pri, një kërë tjetër shtu që një obë dhe të është. A e bani me në e sanë për mu, sa problemët i kam e sa sanët i kam? Do të me majtë familje, juve mi pagu, jo tatime, jo anë e jakni, a e një më normal? Kredve në rrugë kam jafqit e mjelin e në onësti. Që pëmë këshurë është si majmë. Ha? Hajtë dhe limërti për jashtë, hajtë. Në parët? Cilat pare bre se më tranove, hajtë për jashtë pash zotin, për jashtë në rrugë, se për ti thiri policinë për të qesë në rrugë më njëherë. Eth, mine në onësti. Ej, do vishti apo jo, se së të prez do të një orën të. Do të se për ta të shqyat në onën për ty. Attention au passage d'un train sur voie 3. Kredve në rrugë kam jafqit e mjelin e nonës të. Hajde, Lapjan. Aha, të shtu me kësi unë. Hala. Hala. Po, vëlla, mam qësa erdha, me të thonë drejt, jo më gjokë në të putë. Po, po. Qa vonet e? A je mirë? Hej, apo vjen bre zamër më mni muqë të kofer të hlutë, nëse te për e lodhën janë. Ska, pardon. Falënderit shumë. Ska përse. Shumë shqiponjën e mire, paske. Falënderit shumë. Ska përse. Po, po. Paska plot qëtu njerës. Sa dush, të shkoj, ma shpejt. Gjoli mirë, do me e pluk të ja? Hinë mama, hinë, se që të shtasht. Ani ma hajtë pra se të tiri, ma të rane dhe të e mërë. Hinë mama, hinë. Beqë. Dhe mirë zë vjenë, la vjenë u rejtë. A je me konë? A ti s'me në shafrantin këto? Kush duhet me majtë? A je varburë, si, a je mirë. Po, po, mirë. A je luhë i gjobirë? A ba, si ta në hertë me? Pasha zotin, kesh Kosovë, po, menën e ku postë ti. A ba, ba, në ashtu, ba. Pa e kur mësohët njeri me dikanë, veç më s'ki gojle, e se në pashë në këtu shni. Ko gje e kom shtidore në gjepdemin, jo, s'kish në Kosovë që t'ma një premje e pa gunë beca. Pa jo, dhe s'da isha mi u kalzu se më dojë ku të thënë Zvicër, këj bose ka, po kam bëllë që qërë prej Zotit. Jo, jo, mirë, mirë. Shkodrone! Urdra, zotri. Dy! Prej meje, beca pa gunë. Me knajsi, por nuk jam nga Shkodra, nga Laçi. E, unë jam nga Lapi. E ku i bje kuj Lapi? Lapi? Lopi i binë veritë Kosovës. O, bregore, fushore, misrore, grurore, o vendi ma i bukur në botë. Aja dhe shumë. Shumë është në prejtë lukë një? Po marë në ko probleme, së prej shpunë. Kur të ushë, së prej shpunë. E të punu? Gjove, një ato. Hej! Por, da? A mund është lutë na me mdimu diqka? Una?
Ose jëmë të të thonë ty, po këtina. A mund është qatë qantën më ma prubre të ka ri ka e parë në kërë që aty e kam? Hetë për të rullarë, hetë që e qatë. Hajtë merë ma qantën, të lutë nga bimë analëse, se flokët e lakëta puftofna. Rus! O? Ndove që kësë gata veli, se ka kërku halja. He, budala. Ka sa dush, ka 50 framara. Në rrë në Zhenevë. A, rus, rus, dhe dhe shmimin për din, ha? Me të nime kom. Ja, me të nime, po me të bo me rus. Rus, ta. Falënderit shumë. Falënderit. Ciao. Do vam këshyra besh. Shka ma qeshi kërë të sikur kënosë të, sikur kënosë i ki keres për pjetë. Ha, fort ki qef, o ti me përzin, si qërvishin kërë përzin, ha. Po ti e mësu me lap, ja, no, beqo. Vesë që do ka të veron e lënin lafet e me lafet më së kruj, fa se ba një jetë umri mu. Nërë, që të linë e më zbani për më lafet, se. Shqiptarëve s'dinë që ka bëjnë. Rinë gjithë natën për ka përre, ditën në bërbizohë, gratin bëllin shpi, vinë këtu edhe qojnë. Futja u bre. Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens, traîné par 100 000 musiciens. Un jour cet air me rendra folle, cent fois j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole, il parle toujours avant moi, et sa voix couvre ma voix. Padam, padam, allô? Allô, Luana, pour mine? Nita, mëre që shkosh. E, Rita, shka pone, e mirë. Ku je, mas? Pari, ku je se s'put një mirë? Jam këtu në kull. Ku ke shku? Kull të Deçanit. Për në Paris, jëmë Paris. Paris, ke shku, a? Qam pas ke bo, Luan. O, e kam promovimin e spotit në Lozan. Du është pa tjetër me kënë këto. Jo, këtë nesër, shihem për nesër pas dite. Hajde në zyra, bisedom. Se ta shihem bak në zonë. Okej, okay, kese ki. Pësh, pësh, qau. Tung. Avec tes souvenirs sur les bras, et moi je revois ce qui reste, les 20 ans vont battre dans vous. Jo, dhe në rinë dhe në benzinera. Ha, se ju kini punu fort. Benzinera teshtin ju. Shë pa të në rinë? Njën. Olimi, me barda dhe me basin dvaj qiftin. Që për më këshyra është të si majmën, që të në kjarë, të të majtë në banese, krejtë senë të të. A si për punës? Mila asparët. U vendosët. Bashku me tjatësia të nësë ka me la. A kesh farë në ome? Ti pëshilat gojë. E, ose kruj me musë.
Ta më shirë bali ty që... O Gjo, si e rijetim jam shirë t'i gujgoja. Po dhe kësaj pune, ja gjam zgjidhen, po më së gutë. Se i keqit të mërë më veti. Po, qua të dole për jashtë dhe... Leo be se i ri është. Mësohet, mësohet. Mësohesh kur zatetish në hunlesh. Policin, të krejt për policin e shtetë për mërë. Go, cash pak, cash pak në ona një atë qipë, cash pak, që? Nësë më banë këtë këtë, këtë në shumë për mërë. Janë prish kretë për drogës, katastrofë. Ne se diku që ka po dhe hajrën me thonë drejtën kësaj kuna. Në një që është kuna. Në një dhe dilera. Në është me kumë dhe të më të kështë bëjë parët me që këtë mërë me një. Për ku për shkën? Për shkën, në mutë për shkën. Ka dalë o burgë, asë moshkëllë si shekon në në një kërështë, për kretë. Ajde në gëzime, më. Gëzume. A të gjohë, vola pjanë. Shqipëria e morë statusin, po hinë Evropë. E morë brisë, e morë. E në kohë për hajë. Hajë, paqë, për hajë o tyje. Kosova ka mirë në geto. Keni sa ti më morë në politikë. Kërë mua këku për veti, i kam punë mirë. Pensionin 4.000 franga, dhe gjep, kafe ka jera, ka i birë, ka i rati, beqa po më kërën ka jera, a një beqa. Po më akna është vijet dhe kaja, ko po jam qef, kur s'po jam sohën, kam gojlet e mija. Ka është në Kosovë, po shi se kanë punu dhe qkaj, po punu, ko gja mirë poj, jo bash mirë. Nuk keqë, që cili ka i shpija, ty këtu, ku ju kanë teku, ku ndoshë, plan e pa plan. Shumë kjerë, ka në kohën s'kemi. Ka për dha këqyrë se cili ka i kjerë. Kupi morën ato pare, sot e di. Një pjesë e poplit e në kretë fukarat, që për zotin, ajo, dhe dekë unë, s'ka dekë hala për kush s'komni që ka dekë unë, Kosovë, po, në ka arë puna. Masënej, këta lëllë, dhe ri, në kërëvisë,
kisha i ka djek do i kodra të shkoj të jekni, e kishin më ure në park. Po të na po vaki, o lapjan, në betar me do lullat, veç Kosovë po vaki kërë. Shdi për zotin veç, ku ta këqyrish, më rove të rova briski berberit, lesh puna. Jo, për lesh e di, se me to mirëna, po ata se janë të e di shka o leshe, alo. Jo, s'din. Hajtë bërgzime. Hajtë bërgzime. Ça, s'il te plaît. Oui, il n'y a pas de problème. Là. Pas de problème. Merci. A i këzuar, pëtë. A i këzuar. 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 Verdoke, herë. Vjeqë. Arhatë. Drahë.
rast të vekut kush po ka. Shkrom më ka bëndi që ka përës. Po, ma. Kur ta këqë shëllal, sponsorizim a ne, sponsorizim këne marova mëre. Gjithë ka bu duhet me investu o Luan. Qërë mërë dhe thëjt, mu kam bu pa i ndreq, s'po kam ku as ku me ndreq. Marova o Luan. Ka njerë për mërej me ndru profesionin. Në artista tepër e kena punën e pështirë. Tepër, tepër, tepër. O qandjala të rije, o dinon dhe kume kanë shtije. Malsori, mos ke pranë? Ilja, nuk e shë. Thonë që i kalën gjitha lekët në bicës dhe nuk është dukur fare. O, dherja, besh, dherja! Po shkon qika të qaj blinke i ka hypë borrit për mi. Në synë zëzë për gëtonë, me gojë dhe vogën për vajtonë. A di djallë, shkam këthonë kur tani, qikë zonin tanë dek me konë që o nërkonë. Lumi pushkës shmur me më zonë. Hajtë të turësha. Hajtë për të mirë. Më falë vishë në sekundë. Më falë. Hajtë. Halo? Përshëndit dhe Selim. Selim Tranjeri, ja i mirë. Ambaraja? Po? Cilin e mene, zotë? Tretin? Bravo. Bravo. Okej, okay, për ndëgjohë pa petë. A, njales, për të marku asonë. Okej. Okay. Ajë, qau, qau. Kush pas ka fitu? Kosova, dhe një drejtë. Valla, Briluan, me të thonë drejtë. Për një me e njeri i madhë. Nuk e di, indimon sportistat, indimon artistat, indimon krejt. Nuk e di që akë shabu pa ty. Ka njerë vishë kur për menoj, ta kena gjiko, njerë me thonë, lëp, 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 one, lëp, ata, lëp, këta. Po më janë shumë kesh, sinqeresht, më boj te për njerë. Nëjse, Luan ika, se për një me u bona e te, për të të folë për arti i ki punë të tua, shkova falinderit shumë, okay. Edhe njëherë, është jemi nga krafa, okay. E të qalë, kalo mirë, e i tonë, kalo pëshmirë, Luan, po gabon s'po mbjena i kam përmove ma. Sigur dhe ki. Hajtë, qalë, Luan, do me thonë qashtu që nga marrë vesh, okay. Hajtë, kalo pëshmirë. I gëzosh patikët dhe djallin mirë, gjanë përën, i shala, i shkynë për të mirë, nuk nga në të poshtë për pjetë, katë, i shala veç më punë, se vallaj me ditë që nga në shketë, kur halal në skoshin, se kam derë dhjes për këto. Kam derë bëte e Agabit shumë. E, salu Agabit! Bonjour, sa va? Oj, oj, e vu. Se, ata të moshmit kënë thonë, guri ranë për shënë vend vetë. Inshallah dhe ty të një mazoti, sukur kretë, veç që nga ka një mund, e gjana të vetë vetën, kjarë për familje, kjarë me bon jetë matë mirë, inshallah gjitha andrët të realizën zoti. I respektu shumë, boni, respektoj njerëst, se ku ta respektojsh dikon, edhe ata të respektojnë ty, se për ndryshe nuk është letë. Venir, c'était...
Cigare? Cigare? Qëfar me dhe? Shpesh pun veç me pinje. A, ki po sen cigare për shoqe? 8-4 centi një. Një pacit. Shë qëfar krize? Edo cigare po grip. A, ki fshi banisen? Më pastru se va. Duhet më fshi, më pastru se këtu në gërbet vet je bur vet grue. Në anët si kemë të unë apërën kafën të kërvatë e të më hoqë qukë është në anët që ku ki kafën. Këtu që u është vetë e bënë kafën, këtë cërë dhëtë mi bo vetë për shërën. Të dhe s'ka cingarë, që ka cingarë të hamonë, që ki njëzë një zgatë busë të ndonë të shërë? Falla braga, beq. Shka kësha më mërë të flitë Kosovës. Flitë Kosovës? Rasë ma se bëllë mire e të homa. Për flitë hamomit. Njëse atë si ku këta mërgjëmtar tjerë, më... sa gjajaka, më... Ja, pa ka marrë malli për të flitë. Të dalë të flitë që dhe malli të zvizës të qitë flija. Bahtë mirë. Agabeç, shka që ti punoset? Për që djallin me... Je l'amène ici si tu pourrais prendre quelques jours travailler chez toi. C'est qui lui? Bah c'est un jeune qui j'ai trouvé hier soir. Il a dormi dans le parc vers le lac. Mm-hmm. Et je me suis dit puisque tu as aidé pas mal de monde, d'accord. Peut-être tu auras la possibilité de l'aider aussi lui parce qu'il a pas de papier, il a rien. Mm-hmm. Ouais. Pas de papier. Non. Okay. C'est juste quelques jours l'histoire d'avoir un peu d'argent. Léo. Oui. Ok, c'est bon, y a pas de problème. J'ai dit d'autres zézes. Je peux me zvè de pas avoir un bêch. Je t'en. Tu peux être chtet, y'en. Voilà, c'est d'une mot mi femme. Tiens, je t'en dis ça. Tiens, c'est tout fort tout, ça. Nëse ti më shku më pënume, veshë pak, mreqo, më shko si shakarvatët e. Se këta për nërë të Zvizrës kanë qe veç punë. Se më shme pa pënume që shtonë në Zvizrë, si shbo, ka që shtetë i forti. Po, të pënume, edhe kanë bon shtetën. Se, shtetën e manë puna. Qërë që djallin e ka marrë leoni me punu, eh?
s'ko letë, kujdeso për to, ha? Okej, okay, hajt, kalofsh mirë. Djallë që ke u kretë. Në të luani e ka puna na? As për tokësh, as për thirë telefon, as për gjoha. A e ka donë me i boletrat ajo? Që i ka të prit, t'i s'lejmërosh ose? A të ishtë në Shqipni që i boletrat të ura? Në ishtë që në të punë, se për të kajtë atë nëse i shërë. So, o djallë. Hajde, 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 po. Cilësh më kështu të Leonit e krejton? Të majtë si fmit, të majtë është më cilësh kështu. Të më saro që jenë zesë, ta. Të cimoj. Hajde mo, hini aty! Më shurë, nëllë, bre! Lënd, në ngafti arëndeq ti dush më këthy në Kosovë. Mëse përbeki sportin, këthejo sportit, shkollës, kontribo për vend tamën. Qërë është aqi i gjokë, a berami, ka? E, këta pasha agën është tjetër historie këtyne. Nuk e keni histori në njëtë jo. Që është aqia, që është aqia, që është aqia. Gabes, që ka rriga, s'ka kuptimi ka? Eja, përshet që ka tri kombë për shazën. Kjo të më honë që vatoni nuk mohat në tri kombë. Si e ulon? E mirë? Qa do po? Qa po luj me brizën edhe slam gën pa amona për gojë. A dhe dhe pun është, a dhe pun është, ju kna s'kajtë. Okej? Okay? Këllë është që bukërë. Ajë tunë. A dhe me të mija. E djale që ishë, që që se djeme dhe unë Kosovët. Që ta, ku ta morën Kosovë ndorë, jo zvise, po për të zvise. Unë për të ta ma, e s'ki shmet, shqiptarit pa i një mu. Unë ka pasë mësinë, malë. Vola pjem kur se ka marrë këtë dyon. As na se morëmi, po po knoqëmi. Se një më pas më kumë që dikën i valetrat, i kallë pak shikarje. Shumë mirë ma pas ke laki e rritë fantazi, shumë për pëllqen. Me pas ke vizlu një rritë, perfekt. Qa kështë pas qef me dollë me mua? Edhe me pipo letrat. A e ki atë letrë me ta në shkru së ta shumë? Një me? Po, mëre një me, pëse jo. Dalim, dalim, kur dush, kur t'ki qef. Ne e na njerës t'jesh modest, kur t'a dënë qefi mujna me dojnë. Nësë më këqër që ashtot, edhe qelë sa cëllë i keni vrejnë.
Falemnderit, Shon. A mundesh më largu pak këtë kerretar? Çto do kishte a pas ke lo, mundesh më ndrejt që pak më mirë me do. A dhe çto pak? Mirë është. Thash që nuk është edhe shumë e vështirë me dalë me një artiste, po s'di qka t'u do këtë qaq, edhe unë e kom qef me njoft njerës, me njoft kulturat ndryshme. Qërë e zvisra është shumë e bukur, a pëshe? Ideja dhe për ty po me ndo njejtë, si kur t'kishe lindë këtu kishë qenë ma ndryshe, dërsa letrat mi bo, pozitën që shjetë e di që e ki shumë vështirë. Me gjitha ta, njerit gjithmon duhet mu mundu jetë është sakrificë. Falemnderit shumë që dollëm bashkë. Mos haroj e kom promovimin e këngës, edhe je i ftumi, e mund është marë. Të gjithve, e në veçanti sot e kam ftuar mikun tim, atë pa të cilin unë nuk do të isha deri këtu ku jam. E kam ndihmuar shumë të varfërve, sidomos neve në stradën, po ndjena shumë emocionume. Falni, nuk është karakterim, po nuk e di çka kam, po edhe njëherë falënderit shumë, Luanit! Angove për atë farë... Si e patem në ai maloku? Malësori? Maja malësori. Kishë ranë fajita e? A, bu kështë është, dikush bjenë, dikush qohë, dikush përnanë, dikush më shumë, dikush më pak. Shumë e ka posë babën e mirë, shumë e. E lajët jeli mirë, shumë, po... Ja që kësi honi, ka dështu diçka, se qka është pytje nuk po dhijet. Jo me punon së dojnë heqë. A di se është e fjalla ullë? Sa po që amenen me livru që atë gjithë që aki. Edhe ata po lypë mi punë, po i shalë asë gjojnë. Po, si ju namin e botë këtu? E mua po ata? Ta mshelë balit t'i gujnë që
nuk e din asë emnin të emnin. Në pishin! Se keni ka një franga në gjepë. E, ti ka zëvën ty një shimë franga. Pas vas të letat, ku me di që sa pare t'i kisha bërë. Kishi bërë pare? Qëfar mënyrë për më ndonë ti më bërë pare? Si ke shqiptarë që kanë bërë. Po shaki që bërë pare? Një mush. Pse? Se e bërë babë. Po ti e din që nuk këthejnë, a vetë të në këthejfshin me zërë. Në më saro që jenë zesë, to. Shumica e shqiptarëve s'dinë që ka bëjnë. Mëso është kur zatetish në hunë leshë. Cingore? A ki po masoni për që cingore? Me me të tak nga. A e ki atë letërë më të në shqiptu së tash? E, baba jëtë kur i ka kërku që ka ladhe të Zvicrës t'i lujshë në për më halë më lëqë. Se tu të organizej? Poj. A, me të enë se këtë dhe këtë, a dhe... A tu ka gjetë e jëtë përmë mjë, va, no? A ve rabjat së të le? Ne sy, bo, kisa onë dhe dhe sy, kisa onë plë. Dhe vazhjim vja, kisë t'i kapab dhe përë. A, bështë të mesi, e me ja, pa de tu, e bështë të mesi, de tu dhe ma kë, tu s'ki s'ta fej për nëtë entreprise, e le burë këtë i fej, pas ke feshmo, tu sol, shë pa ku më lëzhari vetë njërë. Të ka të ma fej plezirë, tu s'shme kon apë ensemble, se ma fej plezirë. Franchement, si se te a refer, je refer. Moi, sa më fej encore plus plezirë, de tu. E shuta. A, me mesi, me tu. Je te remercie aussi, mais... Attends, excusez-moi. Allô? Allô? Luan Lindy, le téléphone. Oh, Lindy. Je ne sais pas trop. Commandos, mon cri, pas Kosovo. Kosovo? Ah, qui vendos? Qui vendos, mais qui fait? Lindy. Rrugë në barë? Pa e mdejtë shumë. Tu unë kur du është dira në qene ki? Para familës. Tu unë, pa shumë. Më bëjsh burri. Kolo la. A kemi e s'kemi shpija. Na prët di kusha. Qohëmi. Kjo është shpia jo në lakë. Këtu u kemë shpia. Uj, shko drone! Dy! Një shishe plët! Sa i rave pagu la pjani. Do djenteri, djenteri, boj.
shkoj i mi jo në gërbe. Shojni, se ke anë gërbezi, për me bo pak pasoni.